Gridin, Gridi ti ke patur një sekret javën e shkuar, cilin ne kemi zbuluar, që ti ke patur marrëdhënie me një murgesh. Më thuaj pak si është pritur nga publiku. Një shpreh thotë që what's gone is gone, qa ka ik, ka ik, kështu që qa është bo, thjesht du të rikthem, sigurisht që ka pas njerëz që nuk e kam prit mirë, por një pjesë e shoqërisë duke ditë natyren time, tipin, karakterin, sërse kanë reagu kesh. Pa, a ishe i besueshëm në këtë sekret të ndën? Më duhet ta them, si fillim, më fal Gridi, që ne në produksion, në momentin që i kemi marrë të gjithë konkurentëve sekretin, kemi prova të një lloj forme, pra në një farë forme ne kemi prova që e vërtetojnë sekretin e gjithsecilit. Në këtë rast Gridi, më duhet të them që sekreti yt ka patur mendime shumë të dyzuara nëse është i vërtet apo jo. Kjo edhe për mënyrën se si ti e the. Është dhe përgjegjësia jote. Është ideja që nuk ka se du ta diskutoj shumë, realisht. Është një gjë që i sekret që më përket mu. Edhe... Përket edhe neve. Prendave, kur e ndan një gjë, kur e bën sharing, do t'i përket edhe pak të tjerëve. Je kurios. Je shumë, je kurios që ta... Da, po t'isha kurios, do t'kisha kërkuar nëse ka video nga i moment, por nuk se e bëra një gjë të tillë, apo jo? Unë personalisht du ta eliminoj komplet si... Ario, ka ishë në Halloween-i, 31 tetori edhe ka ishë. A të besoj unë. Jo, në që se do ishe besu, duhet ma thoshe puntatën që shkoj, jo të ma thoshe të shi. Va, kjo është gjitha. Mi Gridi një përgjigje për skeptikët e ke apo jo? Përgjigje ime është... Një fjallë nga Gridi. Gridi është thjesht vetvetja, edhe nga Gridi që mund presësh, që spret. Mirë, përgjigje nuk na e dhe, por ne duhet vazhdojme programin. Tani, ne sot do të nxjerrim sekretin e ri, Zhak. Çfar mendon se mund të jetë sekreti i ri? Je jepi Zhaku. Unë kam një ide. Ndërkohë unë do të qëndroj me kurriz nga kamera, o ta shkruaj sekretin, Zhak, ti mund të jetë hipotezën tënde, Arion në një ta vlen edhe për ty, dhe pastaj, unë me fizikun tim do të zbuloj se cili është sekrete. Dëm. Dikush që është arratisur nga shtëpia, ose ka ardhur pa leje. Interesante. Një njëri i divorcuar. Arion? Unë mendoj që njëri nga konkurentët djem ka shkuar në Angli apo jashtë shtetit në mënyrë ilegale. Sa është në gjithë që së është bërë, e keni bërë gjithë. Ose dikush nga konkurentët mund të ketë qenë në këtë studio, në izoluar në institucionet e drejtësisë. Ka fëmi. Ka fëmi. Një nga... Fridi jo se shkon me mërgjësha. Qunat, apo një nga vajzat ka fëmi, ha? A dhe vajzat, ha? Po, të gjithë janë të dyshuar. Vajza, me radhë, Ketrina, cila mendon se e ka këtë sekret? Unë mendoj që mund me konë Albi. Albi? Po. Pse? Po s'din, nashta e ka jetu jetën pak si shumë atë në Dubai edhe. Ndodhë që i dul një kalamaj. Duke njohur vetë vetën, nëse do kisha fëmijë do isha me partnerin. Domethënë. Mirë, nuk ka nevojë për përgjigje, jo, s'ka nevojë për përgjigje. Tani qëllimi është që ta kuptoni. Nëse akoma nuk e keni kuptuar, secili mund të hedh teorinë e vet, por aftësia e secilit prej jush është që të mos kuptoheni. Pra jeni apo nuk jeni, ne nuk duhet as ju nuk duhet ta zbuloni. Okej. Po edhe atë që tha ai është gabim, sepse do isha me nënën, atë është një diçka që s'mund ta diskutoj. Okej, po nuk e vazhdojmë dot këtë diskutim, Rebeka. Kam dyshimet e vajzave re Megi. Gjirola? Po tentoj një herë për Blendon, se duke qenë se është pak aventurier, edhe dashur pa dashur, kush e di se çfarë mund të ketë bërë ai ende në Itali. Jo, Blendon s'na intereson fjalia jote, po Enata. Ose Albi ose Kelda. Albi ose Kelda? Ose Kelda, po. Okej, okay, Klea. Unë mendoj që është Ardi. Mhm. Arion. Ani, unë nuk mund të them kush me siguri ka fëmi, se nuk ari do të kuptoj këtë gjë. Nga djemë pak ma nga postpartum i mund të them dikush, por nuk është se më vjen instiktiv, ishte batut kjo.
Jo, po, shumë e qartë, po ti mund ta lidhësh dhe me dijen. Duke bërë analizë me moshën, Kelda besoje ka moshën dhe pjekurinë që mundet në një moment caktuar të jetës saj edhe të ketë vendosur të ketë një fëmijë. Mm-hmm. Edhe pse mund të jetë pa partnerin e saj sot, një fëmijë mund ta ketë vendosur ta ketë me të. Okej. Okay. Jacques, unë ndjem jo, duken totalisht papjekur për të realizuar një gjë të tillë, ndërsa te dyshimet e mia janë drejt vajzave. Do të jesh i pjekur bësh fëmijë. Yes, do ja u shpjegoj në muajt në vazhdim pse thash këtë gjë. Okay. Denada, që s'do të flasë asnjëherë për të kaluar. Denada. Denada. Shaku. Kjo ndoshta është ajo gjëja që fsheh e kaluara që nuk duhet ta përmendim asnjëherë. Dhe Kelda patjetër. Edhe Kelda. Po, ndoshta prandaj e ka kokën pas tek vendi ku ka jetuar, sepse ndoshta ka lënë diçka të rëndësishme atje. Who knows? Andrea, shpejt tani, më duhet një ritëm jashtëzakonshëm nga ti. Sa opsione kemi? Po, një, Andrea. Një, mirë është një. Çfarë fitojmë ne? Kelda. Kelda. Po. Okej, okay. Gentin? Unë s'e kam ndonjë opinion. Për asnjërin, po që edhe unë mendoj që është femër, edhe mendoj që është Kelda. Zakonisht Kelda. Urdo? Ato bëjnë fëmijë zakonisht. Zakonisht ato e bëjnë, po, edhe ne ndihmojmë. Ne këtë mendoj se është i femër. Jo. Jo që e mbar tani. Mirë, Gedi ti mendon që është Kelda? Mendoj që është Kelda. Do të ikte jashtë realizuar një takim me Keldën. Po. Okej. Ka ndodhur diçka në takim që të çon të mendosh këtë? Jo, jo, s'bëm gjë, po. Jo. Aldo? Kelda. Kelda. Blendon? Unë mendoj që është Gjoni, sepse çdo femër që jetë me para, kë do të shohet më një herë. A mendoj që ka bën e gabim, ka bë fëmi. Okej, Albi? Unë mendoj që është gocare. Vajza e re, Klea. Po, Gridi? Unë mendoj që është Blendoni. Pse? Po, duke qenë se kë ka jetu Italia dhe kam përshtypjen që nërsa mund të jetë pasi lidhje gjata, ne? Pse jo, kjo është? Jo, okej, okay, mirë, mjafton. Po, Gjoni? Mund t'i përgjigjem pak Blendon? Jo, vazhdo okay, për... Do doja shumë ta kisha vetë unë atë fëmin personalisht, dhe pse fatkesisht se kam. Mendoj, do doja më fakt më shumë se sa të mendoja, ta kishte Kelda, do i shkote më shumë, ta matë një fëmi si bos. A, pra më shumë se sa mendon se ka Kelda, do të shpreson ta ketë Kelda. I shko më shumë se gjitha vajzave tjera. Do doja ta kishit bashkë, se nuk e kuptova. Jo, bashkë jo. Po ta riste si bosta. Okay. Po. Mirë. Erdhe. Ja. Kam bisedu me Keldën në backstage edhe më zhduk shumë caring person edhe mendoj që e ka përfitu këtë veti nga pasur një fëmi besoj. Ke ndjerë një instinkt më mësor të Kelda. Po, e kam ndjerë. Okej, okay, mirë. Plus dhe mosha ime e vogël. Shumë mirë, faleminderit Erdhe. Atëherë, siç të gjithë jeni të qartë për gjithë ju që jeni tani para ekranit, ky është sekreti i kësaj jave. Një nga konkurrentët tanë në studio ka një fëmi. Të gjithë kanë hedhur hipotezat e veta, ndërkohë kjo javë ngelet një javë analize shumë e detajuar për të zbuluar se cili apo cila në këtë studio mund të ketë një fëmi.